Përshëndetje. Nuk e di, do doja fillimisht nga ju një sqarim për ngjarjen. Çfarë ka ndodhur dhe nga jeni informuar për këtë ngjarje? Unë jam informuar edhe nga policia, po edhe nga strukturat e pushtetit lokal, nga administratori dhe kryeplaku i shtatit, për fatkesin e madhe që ndodhi. Helikopteri në bazë të gjitha dhënave është i Ministrisë së Mbrojtjes, ku kanë qenë tre persona në bord, pra bashkë me pilotin. Njeri është ndjerë dhe ka kputur krajnë për dërguar në rezent të spitalin të Shkodrës. Pra, është bërë nxjerrja e tyre nga avioni, nga helikopteri ndjes. Njeri është ndjerë dhe njeri është ndjerë i vdekur, tjetëri nuk është ndjerë akoma, por do kërkohet ndihma e palombarëve për ta ndjerur. Pra, kemi një person të plagosur i cili është dërguar drejt spitalit rajonal të Shkodrës, një viktim deri në këto momente dhe një tjetër që ende nuk është nxjerrë nga helikopteri, të dhënat e para. Konfirmuar, po është në mbrëmësi të liqenit, dikun 3-400 metra nga bregu. Pra, konfirmohet që ky helikopter ka rënë në liqen, ka rënë brenda në liqen. Në fshatin Grizhe në liqen. Kanë qenë banorët të zotit Marinaj që e kanë komunikuar lajmin fillimisht pasi ka patur të dhëna që ky helikopter ka qenë duke fluturuar edhe përpara mesditës rreth kësaj zone. Policinë dhe të gjitha strukturat të tjera. Është konfirmuar pra ky fakt. Është konfirmuar që helikopteri është të rrëzuar dhe të një viktime konfirmuar 100%. Tjetra si shtash pak më përparë, njani është i ka shpetur, po ka kputur krahun dhe është dërguar në spital. Policia e ka patur të lehtë mbëri në vëndin e gjarjes për të njësur operacionet? Ashtë angazhuar me gjitha forësat, njëkosisht dhe bashkia, prefektura, gjitha strukturat, shnetësia, janë kënë gjitha në gatishmërit plotë. Ndërko, kur mendoni se do të njësë edhe operacioni për të nxjerë edhe trupin tjetër nga helikopteri? Apo vion ende në këto moment që ne komunikojmë? Mendoj se shumë shpejtë. Në thonë, është qeshtje vele dhe minuta që jetë atë dhe të futën. Por nëse, dhe me thonë, është mërë një helikopterë, nxjerë edhe të jetë ma letë, por nëse është mund të kërkohet vele dhe nesër edhe pas nesër edhe sëtë, nuk i ditë dhe me thonë se si është situata e ti. Mund të konfirmojmë, zoti Marinaj, që kanë qënë tre personat në helikopter? Si pas gjitha dhanave, ose mund të them nga konfirmimi ati që është i plagosur, konfirmojët tre. Më thonë, kjo është konfirmimi që është marë, më thonë nga i që është i plagosur. Kanë qënë punonjës të Ministrisë të Mbrojtjes, ka arritur personi i lënduar i cilë është dërguar tashmë në spital t'i apë edhe një dëshmi para prake për këtë ngjarje? Sa këta shpjeguar ndoshta si ka ndodhur? Ka patur një defekt në helikopter? Ka patur avari gjatë fluturimit? Unë nuk këm kontaktu me personin që janë të detajet. Që t'japë detajet fëllësishme që t'i përmbohet publiku, por këto dhe me thanë janë të saka që unë i kam ose më mirë më sanë që pojtarës me të i të kjo.